Rusia shtioni, jo i qeveris. Unë të votova ty, ti votov të Rusin. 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 Pas kësona në cjo se nuk realizohen të drejtë, atë unë adhe të protestohen prapë. Dhe në realizimin e qëllimin të unë. Në këto ditë krize, ne kemi votue Levizën vetëvendosje, Levizja vetëvendosje u thirë në amën poplit, tash ku shtirët në amën poplit, për poplin, tash poplit kërka një gjithë t'il, duhet me konë për poplin. Pa marë parasysh bidjet politike, këta duhet milani natët politike, milani natët politike duhet me këthy poplit. Poplit ka nevoj, pra ndaj shpresoj që në sancën e radhës duhet bëhet diçka. Thirëja juan është të realizohet, të miratohet ligji për të rjeqin e trusit. Në rast se ato njerëz që nuk kanë nevojë leti lanë, ato që kanë nevojë leti të rjekin parat, kjo është arsyeja. Po shihet këtë në Kosovën, në përgjithësi ka kom një krizë ekonomike, kem nevojë për me të rjek. Duam kursime tona, pra ndaj duam kursime tona. Duam kursime tona, se dhe pi pra, ti do të të nëhe, se dhe pi pra.